Në një intervistë dënëzërit e Amerikës, drejtorit drejtorisë për arsimimin e popujve Pakistan në Ministrinë e Arsimit, zoti Marazdukaj, vënë duke problemet me të cilat përballet arsimin e gjuhën shqipe në Maltëzi, duke nisur që nga tekstet, plan programet e deri tek infrastruktura shkollore. Zoti Dukaj, i cili kohë më parë u emërua në këtë post, në nënvizon objektivat që duhet ndërmarrë në përmirësimin e kësaj situate. Unë do të kërkoj me tërë kapacitetin tim që kjo të bëhet ashtu siç na takon neve, sepse e dini shumë mirë se në tekstet e historisë, ku nxënësit tanë mësojnë historinë kombëtare, është shumë i dobët, shumë të dobët. Unë do të kërkoj kategorikisht që të ndërhyhet, kjo të përmirësohet, po ashtu në lëndë e muzikës e tjera lëndë që kanë të bëjnë me përmirësimin e të gjitha atyre kërkesave që shqiptarët i kanë në arsim. Zoti Dukaj thekson se prej vitit të ri shkollor për herë të parë do të financohen disa studentë të komunitetit shqiptar në ato drejtime që janë të nevojshme për arsimimin e gjuhën shqipe. Një çështje tjetër që është shumë e rëndësishme që duhet ta përmend nga shtatori i këtij viti shkollor, do të kemi shkollat tona do të jenë më të pasura edhe me lektura shkollore, do të jenë më të pasura me mjete didaktike, do të jenë më të pasura me kompjuter dhe një element shumë i rëndësishëm që ka ndodhur për herë të parë normal me përkrahjen e ministrit, unë kam kërkuar nga ministri që të kemi spakut 5 studenta që të financohen nga Ministria e Arsimit në lëndë deficitare. Ne kemi shumë problem me simulans në fushët saktura, si që është fushë e matematikës, e kimis, e kulturës muzikore, e kulturës figurative. Në këte kuadrë, zoti duke një vend të veçanti e kushtona betares komtare, cila si mjetë mësimor do të përdoret edhe në shkollat me mësim në gjuhën shqipe në Maltëzi. Institucionet relevante duke filluar nga Ministria Arsimit, Enti për Botimin e Teksteve dhe Mjeteve Shkollore, Këshilli Nacional në nivel shteti ka aprovuar kërkesën e drejtoratit që unë drejtoj që abetarja kombëtare të përdoret edhe në shkollat ku mësimi zhvillohet në gjuhën shqipe, pra në Maltëzi. Mendoj se kjo është një gëzim shumë i madh sepse ne e dimë se shqiptarët jo vetëm se jemi bashkuar rreth flamurit, por ne pavarësisht se ku jetojmë në trevat jashtë Shqipërisë, na ka bashkuar edhe gjuha, pra këtë gjuhë e kemi mësuar përmes abetares kombëtare. Kjo është një gjë shumë e madhe sepse nxënësit tanë do të mësojnë shkollat e bukura shqipe, sikur nxënësit shqiptar në Tiranë, në Tetovë, në Prishtinë, Preshevë, Bujanovc e kështu me radhë. Zoti Dukaj beson se në arsimin shqip në Maltëzi do të zbuten mangësitë ndryshme si në tekst ashtu edhe në plan programe, për t'i kontribuar sa më mirë rujtjes së identitetit kombëtar të nxënësve shqiptarë në Maltëzi. Për Serena Amerikës nga Podgorica, Ali Salaj.